Për nga teritori e numri banorve është më e madhja. Por Prishtina nga të gjitha komunat realizoi më së paku planin e investimeve kapitale, vetëm 31%. Edhe pse, si pas nën kryetarit Alban Zogaj, numri projekteve deri në fund të vitit mund të arri deri në 50%, fajin ja lë ekzekutivet. Por për shkak të blokadave të shumta që kemi aktualisht në kryeqytet, sidomos edhe nga qeverisja qendrore, shpenzimi pastaj po bëhet shumë i vështirë. Një pjesë e projekteve të mëdha që ne i kemi në proces të tenderimit janë bllokuar. Pak më shumë se Prishtina, në realizimin e investimeve kapitale punoi fush Kosova. Kjo komun arriti të realizoj vetëm 44% të planit deri më tani. Po në teren janë të bërë shumë punime, janë ndikon bi 65 projekte kapitale që janë duke realizu dhe ne presim që kjo përqindje do të rritet në mas të konsiderushme deri në afatet e fundit të pagesave. Ndërkaq, komuna e Shtimës arriti të realizoj 67% të projekteve. Dhe me këto kohë të mirë dhe me këto dinamik të punës që popunohet gjithandej teritorit të komunës tonë, ne mendojmë që edhe këtë vit, sikur se vitin e kalum, do të kapim shifre mbi 95%. E pavarësisht sfidave që pati me kontratën kolektive, vitia arriti të realizojnë mbi 93% të investimeve kapitale për vitin aktual. Për shkak se ne kemi posë planifikimin, e kemi posë një planifikim të jashtëzakonshëm, edhe zbatimin e mjeteve, si bas planifikimeve, e kemi posë në rregull, edhe buxhetin para prak e kemi posë planifikuar në mënyrën më të mirë të mundshme. Ndërsa, komunat që prinë për nga realizimi investimeve kapitale është Malisheva me 100%, Obiliqi me 94% dhe Skënderaj me 91%.